Çmonden fancat e borës dhe Donaldit. Ja çfarë kanë bërë që t'i çojnë në një udhëtim bashk. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Mbas mbarimit të Big Brother VIP, Donaldi ka bërë të ditur që do të dhurojë udhëtimin në 7 destinacione të botës që përfitojnë në spektakël. Përmes një postimi ai ftonte njerëzit që të bënin tag çiftin të cilin duan ta çojnë në udhëtim, ku gjithsej do të përfitojnë 7 çifte. Mirë po, mes gjithë komenteve mbi zotëron ai fansave të aktorit dhe të moderatores Bora Zemani, të cilët i kërkojnë një udhëtim që të bëjë ai me Borën. Ndërkohë, sipas informacioneve që po qarkullojnë në rrjetet sociale nga fansat e dyshes, nga 20.000 komente në total që ka postimi, plot 11.000 janë për të dhe Borën. Me një vështrim të shpejtë që mund të hedhim në sektorin e komenteve, nuk është e vështirë të dallosh se mbi zotërojnë ato ku janë bërë tag Donaldi dhe Bora. Madje këto komente kanë marrë më shumë pëlqimet, çka do të thotë se njerëz të shumtë janë dakord me këtë gjë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.